Bori i kryeministrisë u shndrua në një hapësirë koncerti me skenën dhe fansat e muzikës. Pas 10 vitesh karrierë, Ronan Ishliu ka gati albumin debutues dhe një recital me motive tonat. Masat jo të zakonshme të sigurisë diktuan praninë e kryeministrit Rama. Në skenë u shfaqen të dy, me zbatutash, si për të çliruar nga paragjykimi, këdo që mund ta shohë ngjarjen si të përdorur politikisht. Sonde unë jam në rolin e kryekamarierit, më bëri një kërkesë që albumin e saj të ri kishte dëshirë ta prezantonte në Tiranë dhe mundësisht ta prezantonte në këtë hapësirë. Është e tepër që unë vazhdoj me zërin tim as pak melodios, ndërkohë që ju jeni këtu për të dëgjuar një zë shumë më të bukur se imi. Kështu që duke i uruar Ronës çdo sukses që ajo ndron, koncert mbar. Stili original i artistes nga Mitrovica ndërthurur me tingujt e kuartetit të jazzit, të sjellin në mendje motive të njohura. Kënduar të gjithë vendit kur kanë qenë jashtë. Unë ja këndoj vendit tim të ndarë, të cilin s'mund t'a shoh kur të dua unë. Koncerti recitali Ronan Ishliut finalizon një punë gati 4 vjeçare, që si që tregon këngëtarja, ka evoluar në kohë. Ka qenë një punë shumë e gjatë, që ka nisë fillimisht me një koncert solistik në formatin duo, pasaj ka vazhdu faza kërkimore, hullumtuse, edhe transformuse e këngëve të cilat, pjesa dërmuse të cilave mbase janë edhe të njohur për publikun, për janë edhe disa të tjera të cilat mbesin të shta këngë të cilat prezentohen për herë të parë. Kjo është vetëm koncerti i parë që paralajmëron albumin tim, i cili shumë shpejt do të jetë në duar të gjithë atyre që adhurojnë punën time, muzikën time dhe eksperimentimin me muzikën e vjetër shqiptare. Me motive tonat është projekti që sjell trashëgiminë muzikore të trevave shqiptare, të këngëve të vjetra popullore, arbëreshe, arvanite, në një variant të ri. Ky material është prezentuar, nuk e di, ka pas një fat shumë të çuditshëm, është prezentuar në Beograd, në Filharmoninë e Beogradit, në formatin duo, pastaj është prezentuar në rezidencën e Princ Lekës në dhjetorin e kaluar si një format televiziv me disa njerëz të ftuar, edhe e ka pas rrugtimin edhe prezentimin shumë të çuditshëm, edhe mu në fakt më bënte shumë punë edhe kjo hapsirë, si kurse edhe hapsira në Prishtinë, cila na shërbeu për të realizuar videoklipin e këngës me motive tona, të cila është vetëm një këngë origjinale e këtij albumi. Ronan Ishliu nuk e fshe lumturinë kur tregon për mbështetjen që i është dhënë për të mbritur deri këtu. Por siç është kritikuar në të shkuarën, këngëtarja nga Kosova duket se e ka marrë parasysh sërish këtë pjesë. Unë në fakt kam dhënë një propozim për të realizuar një projektimin, kam tërkitur shumë dyer, shumë janë mbyllë, shumë nuk janë hapë fare, edhe kjo ishte një derë cila mu hapë. Pastaj mu sugjerua kjo hapësirë, mu dukë shumë interesante, më trembi pak madhësia e kësaj hapësire. Jam djerë gjithmonë e lirë, jam djerë gjithmonë, si nuk i kam djerë para gjykimet në asë një moment, edhe pse është folësh diskutuar shumë për
mua në fazat të caktuara të krijimtarisime, megjithatë unë e bëj atë që dita bëj më së miri, mundohem ta ofroj në formatin më të mirë, besoj që ky koncert është diçka e rrallë që është ofruar në këtë qytet. Albumi me motive tonat do të jetë shumë shpejt në qarkullime bashkë me të videot dhe materialet promovuese të këtij projekti. Faleminderit shumë.